me gjithë zemër, Karolin at Stadler, që më dërgoj ftesën dhe drejtorin e këti forumit të shkëlqyër, që më kam ikëpëritur kaq ngroht. Në të vërtet, nuk falënderoj dot sa duhet kancelarin për mirëpritjen e ti të shkëlqyër. Ai është këtu me ne, është ulur krah meje. In the council, because njësoj si që ullet krah meje në këshillë pasi Shqipëria dhe Austria nisin me shkronjën a. Por është më tepër se sa rastësi, sepse kam krah meje udhëheqësin e një vendi që ka hera ka qënë mbështetës i Balkanit perëndimor dhe i Shqipërisë. Faleminderit, Karl, Zotit të bekoft. So all this niceness being said. Pra pas këtyre fjalëve të bukura, kam frikë se do të bëhem pak i hidhur sepse më duhet të flas për bashkimin evropian. I have to say. Më duhet të them së pari e kryesisht. I feel sorry for the. Se ndihemi keqardhur për bashkimin evropian. Really sorry. Ndihem vërtet i keqardhur. Many people. Shumë njerëz commented what I said. Komentuan ato çfarë thash në konferencën për shtyp dhe atë çka ne shprehëm pas daljes nga takimi si një zemrat të madhe. Po, mund të jetë, por nuk ka të bëj me ne. Ka të bëj me bëhen. After being there for 4 hours. Pasi qëndruam atje për 4 orë të tëra, me gjithë udhëheqësit e këtyre vendeve të mrekullueshme, dhe i pam, i dëgjuam, dhe ndjem pafuqinë e tyre, përballë një situate surreale, ku një vend i NATO-s, Bulgaria, merte peng dy vende të tjera të NATO-s, Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, në mes të një lufte, një lufte të nxehtë në kufit e Evropës, që rekej të qëmtonte pasiguri historike, mu për para syve të 26 vendeve të tjera, që nuk mund të bëjnë asgjë. Dje, Parlamenti Bulgar votoj për diçka që shpresoj do të jetë mjaftueshëm për miqtë tanë të Maqedonisë së Veriut. Por, dua të theksoj se kjo nuk lidhet vetëm me Bulgarinë. Bulgaria është vetëm shprehja finale e skajshme e frymës së deformuar të zgjerimit. Ka diçka më të thellë që është humbur dhe që duhet rikuperuar shpejt. We all hear that Vladimir Putin is very sick, right? Të gjithë dëgjojmë se Vladimir Putini është shumë i sëmur. It may be not true. Mund të jetë e vërtet, mund të mos jetë e vërtet. Por nga ana tjetër, it doesn't look that EU is very healthy. Nuk duket sikur BE-ja është shumë e shëndetshme.